Në shtëpinë e Big Brother Kosova, tensioni mes banorëve arriti një tjetër pikë kulmore, këtë herë mes Labinotit dhe Fjollës, duke kthyer një debat verbal në një zënk të hapur që tronditi atmosferën në shtëpi. Ishte një nga ato momente kur nervat janë të tendosura, fjalët dalin pa filtër dhe situata degeneron brenda pak minutash. Gjithçka nisi kur Labinoti, me një ton provokues dhe të ngarkuar, i u drejtua Fjollës duke i thënë se mund ta nxirrte jashtë për 10 minuta. Fjalët e tij nuk u thanë thjesht si koment, por si një lloj kërcënimi i maskuar, sikur donte të tregonte se kishte pushtet apo ndikim në lojë. Më pas shtoi se i kishte dhënë fjalën dikujt tjetër se nuk do ta ngacmonte më dhe nuk do të përpiqej ta nxirrte nga loja e Big Brother. Por mënyra se si e tha e bëri situatën edhe më të rëndë. Në vazhdim, Labinoti përdori gjuhë fyese, duke e quajtur Fjollën një kokra e kë, fjalë që ranë si benzinë mbi zjarr. Fjolla nuk heshti. Me nerva të tendosura dhe zë të ngritur, ajo ju kthye menjëherë, mos fol shumë, se na besh tyve. Ky reagim shënoi pikën ku debati kaloi çdo kufi. Nga një përplasje fjalësh, situata u shndërrua në një zënk të vërtetë. Të dy filluan të flasin njëkohësisht, zërat u ngritën, fjalët u bën gjithnjë më të ashpra dhe tensioni u ndjen në çdo cep të shtëpisë. Banorët e tjerë u afruan, disa u përpoqën të ndërhyjnë për t'i qetësuar, ndërsa të tjerë qëndruan në heshtje duke parë se si konflikti po dilte jashtë kontrollit. Kamerat e Big Brother Kosova kapën çdo detaj, mimikat e nervozuara, gjestet e tensionuara dhe fjalët që pasonin njëra tjetrën pa asnjë filtër. Ishte e qartë se ky nuk ishte më thjesht një debat loje, por një përplasje personale, e mbushur me mlef dhe pakënaqësi të grumbulluara prej kohësh. Kjo zënk hapi sërish diskutime të forta mes publikut. Apo te kalohen kufit e respektit në emër të lojës? Kush provokon kë dhe kush bie në grackën e provokimit? Në fund, një gjë ishte e sigurt, ky moment e tronditi ekuilibrin e